Dimës, sekretari amerikan i shtetit James O'Brien në një intervistë për Zërin e Amerikës lëshoi mesazhe të qarta dhe njëkohësisht të ashpra për vendimet e Kurtit. Ai tha se kryeministri i Kosovës po rrezikon partneritetin me Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, kryeministri i Kosovës nuk pati asnjë fjalë rreth këtyre mesazheve. Ai në fillim të mbledhjes së qeverisë foli për sukseset e arritura në trevjetorin e fitores së madhe të vetëvendosjes. Qeveria në këto 3 vite ka investuar më shumë se gjitha qeverit e kaluara marë së bashku në forset e sigurisë Kosovës. Prodhimtarin vendore, bujqësin e bujku në veçanti e mbështetëm si asnjëherë më parë. Objektet shëndetësore i rinovuam, shkurtuam listat e pritjes. Kurti tha se 14 shkurti nuk është më vetëm dita e dashurisë. Në Republikën e Kosovës me 14 shkurt nuk shënohet thjesht vetëm dita e dashurisë ndaj njerëzve të dashur, përshënohet dita e dashurisë dhe përkushtimit ndaj Republikës sonë. Ndërsa për paralajmërimet e O'Brien në vend të Kurtit foli pas mbledhjes ministri i financave Hekuran Murati. Po besoj këtë e keni marrë nga deklaratat e ambasadave. Do të thonë, nuk ka dilema apo nuk ka kur fardallimi sa i përket qëllimit që po duan të arrijm. I vetmi dallim është pra në periudhën apo si të dizajnohet periudha tranzitore, e cila pra është kërkuar që të jetë, apo të ofrohet një periudhë tranzitore, e për cilën e keni pa besoj që Banka Qendrore është angazhuar të mase në mënyrë që të ofrojë edhe linjën e thirrjes, por edhe këshillat apo përgjigje në pyetjet e shpeshta sa i përket shqetësimeve. Ndërkohë, ka qenë vetë Kurti që pas ditën e së martës gjatë një vizite në Prizren është pyetur për deklaratat e O'Brien, ku tha se ai i sheh Shtetet e Bashkuara si partnerin strategjik të Kosovës, duke dhënë sqarime për vendimin e ri të Bankës Qendrore të Kosovës për 3 muaj fazë kalimtare, duke mos dhënë ndonjë shenjë të tërheqjes së vendimit për dinarin. Ai fillimisht refuzoi të komentojë nëse me këto vendime po rrezikohet partneriteti i Kosovës me Shtetet e Bashkuara, ndërsa pas insistimit të mediave, Kurti u përgjigj shkurt se nuk po rrezikohet. E ndërsa Kurti deklaron kështu, janë opozitarët në Kosovë ata që i shohin me shqetësim mesazhet që kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara.